Parku kombëtar në malin e Tomorit është shndruar prej vitesh në shtëpinë e shumë kafshëve të egra. Pamjet filmike nga kamerat kurth, të vendosura nga specialistët e Agjencisë së Zonave të Mbrojtura, tregojnë tufa me dhite egra, arinj, drerë dhe ujqër, që janë duke u shtuar në numër. Sipas specialistëve, arinjt janë shpërndarë në të gjithë territorin e parkut. Në rezervatet natyrore të tjera, siç janë Bogova, rritet prej vitesh deri i egër. Së fundmi është konstatuar edhe prezenca e ariut të murm, ndërsa një arush me 3 kylysh është filmuar në zonën mbi fshatin Gjerbës. Tufa ligjë të egra ndodhen më së shumti në zonën e majës veriore të Çukës. Dhia egër jeton prej vitesh në 2 habitatet e tij, në pjesën veriore dhe në atë të parkut. Me një sipërfaqe prej 28.000 hektarësh, mali Tomorit ka një biodiversitet të pasur dhe vjen të jetë habitat edhe për shumë kafshë të tjera të egra, siç është ujku. Madje ai është evidentuar nga kamerat kurth në muajin shtator të vitit kaluar dhe tufat e tij janë shtuar së tepërmi. Agjencia e Zonave të Mbrojtura në Berat ka tashmë të dhënat e sakta në lidhje me popullatën e kafshëve të egra. Këto evidenca do t'i shërbejnë specialistëve të biodiversitetit që të hartojnë një varg masash për të ruajtur dhe zhvilluar më tej faunën e këtij ekosistemi, ndër më të veçantët në vendin tonë, siç është ai i malit të Tomorit.